Duke qenë se ju jeni një ekspert i ekonomisë dhe keni këtë profesion, këtë profil prej vitesh, a mund të më shpjegoni dhe të kujtojmë të gjithë shqiptarët se si mund të funksionojë apo si mund të bëhen bashkë ekonomia, inovacioni dhe kultura në një ministri, në një super ministri të re, siç ishte vendimi i fundit i kryeministrit Edi Rama për të kaluar më pas tek analiza si kush u nda pastaj. E parë të sqaroj pse ka munguar në media, vetëm çështje kohe. Pra është për mua është më mirë dhe ndoshta edhe për median online, sepse trafiku, koha që harxojmë është relativisht shumë e madhe se koha e misionit, dhe koha është gjëja më e vlefshme sot. Lidhur me ristrukturimin e qeverisë. E para, unë personalisht e kam postuar edhe në Facebook që ndrimin tim, e kam të njëjtë me atë të vitit 2013, kur u krijua qeveria e parë Rama, që Ministria e Financave nuk mund të jetë bashkë me Ministrinë e Ekonomisë. Pse? Dhe do të thash, dhe e konsideroj të dobishme dhe pak të vonuar këtë ndarje. Jo thjesht sepse nga studime që unë kam bërë atëherë në vitin 2013, ishte një memo që ma kërkoi një miku im për strukturën e qeverisë së ardhshme të socialistëve, ka të bëjë sidomos me faktin se midis tyre ka kontradita. Pra, këto dy ministri duhet të jenë në konkurrencë me njëra tjetër. Ministria e Financës ka si objektiv kryesor, ka si përgjegjësi ligjore, ka si përgjegjësi morale ndaj shqiptarëve të ruaj stabilitetin financa publike, pra një deficit më i ulët, një borxh më i ulët dhe një kosto më i ulët, tre element. Ministria e Ekonomisë ka si objektiv një rritje ekonomike me ritme më të larta, një rritje ekonomike të qëndrushme, pra të është fleksibël nga goditjet e jashtme, nuk e zë, dhe një rritje ekonomike të drejtë që nënkupton që përfitimet nga rritja ekonomike të shkojnë së pari për të asistuar shtresat nevojë dhe së dyti për të rritur dhe konsoliduar klasën e mesme. Kështu që duke qenë bashkë dhe si të thuash Ministria e Ekonomisë ishte nën Ministrinë e Financës në funksionimin e saj, pra prioritet ka gjithmonë buxheti, atëre po marr rastin konkret. Aktualisht Ministri i Financave deklaroi që ka suficit buxhetor. Kjo për Ministrin e Financave diçka e kënaqshme. Por kur suficiti buxhetor vjen nga moskryer shpenzimet dhe investime, kjo është e dëmshme për ekonominë. Që i bie Ministri i Financave X të kritikoj Ministrin e Financave X në 4 orë për pjesën e ekonomisë. Kështu që është e domosdoshme. Bile, unë mendoj që jo më vonë, por shpejt ne në varësi si do të ndodhë strukturimi ekonomisë nga sektor tradicional drejt ekonomisë së dijes, ne jo vonë duhet të emërtoj Ministria Ekonomisë së dijes. Sot ka vënë në botë, po, sepse dia do bëhet, ne shikojmë që tani, dia do bëhet përcaktojnë si kryesori ekonomisë, nuk do jenë më sektorët tradicional. Ata duhet ndihmuar të mbijetojnë dhe zhvillojnë, por fokusi gjithmonë do të vinë nga ekonomia e dijes. Kështu që në këtë aspekt ka shumë kontradikta midis Ministrit të Financave dhe Ministrit të Ekonomisë. Për shkak Ministri i Financave për të mbështetur sektor të ndryshëm mund të kërkojë subvencion. Ministri i Ekonomisë, Ministri i Financave ka kusht, ka rregull që stabiliteti financa publike shkon më mirë duke ulur subvencionin. Ju shikoni çfarë po ndodh tani në Gjermani. Gjermania uli subvencionet për fermerët dorën. Në protesta duke hedhur neun gjithë ndema ato. Kështu që ka shumë argumenta, po unë thash 2-3 argumenta kryesor. Lidhur me kulturën, ti më sinqert nuk e kuptoj dhe nuk e mirë kuptoj. Sepse ta bashkosh Ministrinë e Kulturës me ekonominë, do të thotë që Ministria e Kulturës të ketë një peshë në ekonominë e vendit. Aktualisht ajo nuk ka një peshë të ndikueshme. Kështu që do të ishte lidhur më mirë me turizmin, ku bashkohet historia dhe gjithë pasuritë kulturore që ka vendi për të promovuar nëpërmjet turizmit.